Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Fëmijë të dashur, jemi tek pyetje përgjigjet. Na zakonisht e bëjmë një përsëritje, apo? Të derseve të kaluara, në pyetjet e kaluara. Pyetje, ndër pyetjet e kaluara ishte sa është sasia e cila obligon zekatin tek lopët. Zekati për dini, një herë në vjet që jipët, apo? Kur të mbushët, dhe më thonë ai nisabi, sasia kur të mbushët, duhet më dhonë. Kur i kemi 29 lop, jipet 1. Kur i kemi 30, jipet 1. Kur i kemi 31, jipet 1. Hajde. Kur i kemi 30, jipet 1. Kur i kemi 30 lop, e japim 1 lop zekat. Si ti bëjmë 30? Një vjet në arrinë me një vend, apo? Oshtë pasurje juja, jo? Atëherë 1 e hekni edhe ja jepni kujt? Kujt mi adhon? Dhe varfëre. Fukarose e jepni. A kuptut? Kjo është zekati i lovë. Apo, pyetja tjetër, sa është sasia e cila obligon zekatin tek bagëtit delet? Për mi dhon delet. Kur i kemi 40 e japim 1. Kur i kemi 50 e japim 1. Kur i kemi 51 e japim 1. Hajde. E japim 1. Shumë bukur. Mashallah. Barakallah. Pyetja tjetër, nëse gjejmë ndonjë pasuri nën toksore, a duhet me dhon zekat? Po, duhet t'i japim, jo nuk ka nevoj, duhet t'i jepet vetëm nëse janë të lira të varrosura. Hajde. Po, pasurin nën toksore. Ka pasurin nën toksore plët, për shambull, e blin një tok të zonë. Edhe që tu e marron shpinti. Tu e marru shpin, veç kur del qyp me lirat. E ka shti dikush 20 e di para 2-300 vjetë, edhe kur del qypi me lira. Ajo është pasurin e jote. Mirë, duhet me thonë, a mund të falim namaz me leximin e haditheve? Dhe me thonë, me fal namaz duke lexu hadithe. Jo, po, vetëm nëse janë hadithet kutsie. Jo. A lejohet që muslimani me bart unas ari? A lejohet që muslimani me bart ari, unas ari? Lejohet vetëm nëse është gjysma e rrethit të saj, me ari e gjysma është me argjend. Gjysma nëse është dukat, gjysma nëse është argjend, sërm lejohet. Jo nuk lejohet, lejohet vetëm unaza fejesis e tjerat jo. Hajde. Jo nuk lejohet. Jo nuk lejohet për moshkët, apo? Po, e për gratë vetëm qartë e ndonë. Endo, shumë mirë, bravo. Dhe më thonë, për gratë lejohet, mirë por nëse është e ndame, jo rrath. Rrath po, po është e ndame. Ka disa djetarë që lejojnë, mirë po, Sheikh Albani e sel një adith që e ndalon, më konë rrath edhe zingjiri edhe unaza. Mirë. A duhet jepet zekati për pasurin tregtare? Po, jo, duhet jepet vetëm për pasurin nga cila fitohet më shumë se 50%. Hajde tjertë. Hajde ti. Po, duhet jepet, shumë bukur. Kur është koha më e preferuar që të jepet sadakatul fitri? Qëka është sadakatul fitri? Që jepet për Ramazan. Ramazan, para faljes e namazit të? Fitr Bajramit. Bravo. Mashallah. Thot, kur është e preferuar në natën e Lejletul Kadrit, në natën e Kadrit. E dyta, në 10 ditëshin e fundit Ramazanit. Thot, natën e Fitr Bajramit deri para faljes së namazit Fitr Bajramit. Hajde. E treta, sa më afër namazit Bajramit, çaj më mirë është. Po lejohet me dhon, lejohet me dhon. Po këtu po thot çka është më e preferuar. Cila është më e preferuar? Ma e preferu një është që sa ma ofër me dhona, po, bukur. Sa grupe i ka përmendur Allahun Kur'an që e meritojnë zekatin? 4, 12, 8. Hajde te e vola. E që ove dorën? 8. Thuj 8. 8, thuj. Thuj dhe 8. 8. Bukur. Cila sadaka është më e vlefshme? Ajo që jepet fshehurazi apo haptazi? Fshehurazi, ajo që jepet haptazi sepse i nxitet të tjerët. Sadakat e mëdha haptazi e ato të vogla të fshehtazi. Hajde ti. Fshehtazi. Po nëse jepet qëllimi me sa është që ti me dhonë dhe të tjerët mund nxit. Mi nxit të tjerët, a lejohet me dhonë? Lejohet me dhonë, apo? Sepse Allahu në Kur'an ka thonë që i ka përmend edhe ata që japin haptazi edhe ata që japin fshehtazi. Ka raste për shembull, një person jep shumë.
ndihmon shumë të varfër, mirë po nuk kallëzon. Sepse ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, një dorë që, apo kupton që kur ta jep ti me djathën dorë amajt mos më e pa. Aq mirë që se vop më i madh. Mirë po, ta zëm ti po jep tan kosa da ka dhe pindimon të varfëre. Edhe njerëzit pe din ti që ki pasoni. Edhe po flitë tash mesin e njerëzve dhe po thënë se hadis po jep hiç sadaka. Hiç s'pi në mund varfëre. Se nuk pe din, apo? Se ti fshef ta s'pi jep. Po del natën. Si qysh është rasti i një personi cili tri personave ju ka dhonë, më thonë edhe që ata kanë qenë mëkatarë, po? Më thonë qysh është një gjarja që transmetohet. E tash në kësi raste, a lejohet me kallëzu? Po, në kësi raste lejohet me kallëzu që ti mos mu etiketu, apo mos mu shoh, mos mu akuzu. Në të rast, kur ta sheh që filoni po flet, atër në, më thonë, në sytë ti ja jep, diku qëllimi nuk është për to. Qëllimi o për hirtë Allahot, mirë po me i tregu njerëzë që nuk jom ajë që ju po mendoni, a kuptum? Mirë, a aprisha gjërimin aroma e ushqimit? Vetëm nëse merët me qëllim, jo po. Nuk e prish. Nuk e prish. Bukur, hajde ta shpedalim në pytjet tjera. Në 2, 4, 6, 8, 10, 11 pytjet tjera. Një prej pytjeve është, nëse një i qmendur a gjëran, a i pranohet agjërimi i ti. Nëse një i qmendër, më thonë nuk është normal, apo? Se na i dim, ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, që kjo melaqe që i shkruni veprat, apo, e këqia, gjunohet, apo, se jemi dy melaqe ka, apo, njëri ju i ka. Një melaqe është këtu, një angel që i shkruni veprat e mira. Një sevop, si ta boni, për njerë kjo e shkru. Një busqeshje që i aboni shoqeve t'juja, kjo e shkru për njerë. Ky tjetri, kur ta bën një gjuna për një herë, nuk e shkru. Pse nuk e shkru? Pret 6 orë, e ngrit lapsin, veç pret. Do shta thot po pendosh, po Allah falem se gabova. Edhe nuk e shkru në heq. Po edhe nëse e bën gjunoen, ta shkru, mirë, po nëse pendosh, prap fshinje taj gjuna. Sa mshire modha Allah, të spana tala. E një prej kategorive, një prej njerëzve, që ky nuk shkrun është edhe i qmendur, e ai që është budall, apo ai që është i qmendur, që nuk din çka po vepran, nuk i shkrun kjo melaqe. Për ato, a është obligim namazi? Jo. S'është, sa i s'din, as zekati, as agjërimi, as kujtë, nuk është obligim për ta, sa i nuk din, nuk ka mendje. Edhe nuk përgjigjet. Ka më përgjigj deri në atë kohë kur u kon që nuk u kon i qmendur. Do thonë deri në atë kohë kur u kon gjendje të mirë, i ka shkruajt laps. Do të thonë i ka shkruajt me lakët, me lakët i kanë shkruajtur veprat e tij. Ndërsa momentin kur u qmend veç e ka ngrit lapsin dhe derisa ti kthehet mendja. E tash, nëse agjëron i qmenduri, a pranohet, thot po, edhe pse nuk e ka obligim. Jo nuk i pranohet nëse është në moshën madhore. Jo nuk i pranohet. Sepse ai nuk din se çka bën. Nëse një i moshuar nuk mund të agjëroj çfarë duhet të bëj. Tash na e din, agjërimi është obligim, apo për muslimanin kur hin blyk, domethënë kur të rritet muslimani, kur ti bën çika 2-13 vjet, kur ti bën djali 3-14 vjet, apo kur ta din vitin tamam kështu që është të rrit, atëre nëse nuk agjëroni çka këtu dhe të shkrun, gjunahat të shkrun. E agjërimi o shtylla fes, du të më agjëru muslimani. Një prej 5 shtyllave të fes është agjërimi, apo një më i ditë më agjëru. E mirë, tash një më shuar nëse është i smut, nëse smut më agjëru e ndryshme, apo se është i smut, është i më shumë. Qa me bo puna ti? Thot, qka me bo një më shuar nëse nuk mund të agjëroj, ta kompenzoj kur mundet. Do më thonë, nëse një më i s'ka agjëru, plaki, me kompenzu, mas ne dejnë vitin tjetër, kur të mënë me kompenzu. E dyta thot, nuk ka kurfar obligimi, pëse së është i moqëm, është i smut i moqëm, edhe s'ka obligim, dhe e treta duhet me pagu. Që dhe mërmeni atë? E dyta. Dhe më thot, nuk e ka obligim heq. E treta. E treta. E treta. E katra s'ka. Ta shtem një të katër? Qa përdu me shtu ti? Haj. Ta shtem. E treta është duhet me pagu. Pse e para jo, ta kompenzoj kur mundet. Pa e është me smundje kronike është.
ai nuk vrehet, mo nuk shihet që ka mushnosh. Edhe është i plak, nuk mundet, mo e prek pepret vdekën, mo. Atër s'ko që shme kompenzuaj. A di kush e kompenzon, nëse ti je i smut, gjatë Ramazanit je i smut, ma të ndesh nosh e shë kompenzon. Që është i agjërën që ato ditë që nuk i ke agjëru. Ndërsa plak i qysh s'po mund, sa i plak është, mo. Atër këtë person duhet me pagu. Çdo ditë ka një të varfër. Sa ditë s'ka agjëru, 30 ditë s'ka agjëru, 30 të varfër. Apo, i mbledh për një ditë, që ka bën për një ditë? Për një ditë i mbledh 30 vitë, e bën një të ngjire gjellë, edhe i jep ushqim 30 vetëve, 30 të varfër duhet, të varfër. I mbledh, se të na është problem. I mbledh edhe na të varfër, atë pasën arket, hajde këtë vllaznie edhe po e paguj, dhe më thonë, agjërimin, po e paguj agjërimin për babën apo për nonën, jo, të varfër duhet, të varfër. Më thonë, i mbledh 30 vetë, ose mundeni, për shembull, një familje i ka 5 antarë të zonë, i ka 5 antarë. Edhe gjithë ditë ti ja pagun atyre 5 antarëve për 30 ditë. Për sa ditë e krynë atë familje që ja pagun, për sa ditë? Për 6. 5 antarë, 6 ditë, 6 er 5 apën? 30. A, kuptut. Por nëse janë 2 antarë burë grujen, për sa ditë e krynë? Për 15 ditë. 30. A, kuptut. Dhe më thonë qështu, kompenzohet. Bukur, nëse dikush bëhet gjënëpi pa pastër në gjumë, gjatë ditës në Ramazan, a e prish agjërimin? Po e prish, duhet ta kompenzoj. Jo nuk e prish, po e prish dhe duhet ta agjëroj, jo nuk e prish. Nëse, në më thonë, gjatë fjetjes, dhe thotë, del diçka nga organi e prish, apo, a e prish, a nuk e prish, kjo nuk e prish. Normalisht duhet mu me marë abdes e mulaje, qka janë ato procedurat. Në cilën mosh duhet ta kryem haxhin nëse kemi mundësi. Haxhin për dini o shtylla fes, apo? Shtylla e fes. Muslimani kur ka pare, e ka obligim me kry haxhin. Apo? Tash, në cilën mosh duhet të kryet? Pas pensionit, sepse kemi obligim të kujdesimi për mirëmbajtjen e familjes deri në atë kohë. Një për përgjigjeve po thot, kur e kemi obligim, përgjigja, po thot një për përgjigjeve, kur dalim pension, se dejmë pension, unë duke me këqyrë familjen. Kur dalim pension, atëherë, shkoj e kry haqen. Një për përgjigjeve. Përgjigja e dytë, thot, kur jemi në moshën më të mirë, e gjojmë një kohë kuro mosha ma e mirë, 30, 35, po thomë. E treta, kur të hymë moshën madhore, nëse kemi pare, duhet me kry. E treta është, si t'hy moshën madhore, bëhet obligim për ty në momentin kër ki pare. Nëse s'ki pare, a bjerë kjo përgjësi? Po, s'ko mundësi. Ta zonë për shemë libone 15 vjetë. Jetu falë namaz, jetu agjuru gjitha senet, edhe për ta mërë Allah zëvëgjel shpirtin që atë moment. Ta mamë kër t'u ka u bë obligim haqi. Edhe ti nuk ke pas mundësi me shku. A ki me dhonë logaritë Allah për këta? Jo, pse s'ki me dhonë? S'ki pas mundësi? Kry, s'ki pas mundësi. Nëse ke pas mundësi, ke pas parët anash, edhe i ke po 15-16 vjetë, 20 vjetë, apo ko e dihune, 20 vjetë për shamëll, ke pas pasuni me shku nash. Hajtë se shkoj, edhe vdiqe, ke me dhe në logari për haqen, se i ke pas parët. Se punë të dynjohës nuk nalën. Jo, e kome martu djallin, jo, kome martu qiken, jo, kështu, jo, ani, jo, kome bo një dhomë, jo, ku e dihune, kome shtru, kome kompletu shpijen, punë nuk kryen, haqin kryen. Haqit cjell pasuni, umreja cjell pasuni, shka thonë pejgamberi së sam prej umës në umre, të shtohët pasunia, të shtohët. Andaj, duhet mi kry këto obligime. Sa herë në jetë e kemi obligim haxhin? Një herë në jetë nëse kemi mundësi. Sa herë të kemi mundësi? Një herë në jetë. Një herë në jetë. Ta është dy përgjigje janë. Një herë në jetë nëse kemi mundësi. Sa herë të kemi mundësi? Një herë në jetë. Sa kemi mundësi? Edhe një herë. Një herë në jetë nëse kemi mundësi. Sa herë të kemi mundësi,
edhe e treta një herë njët. Një herë nëse kemi mundësi. Që kjo është? Pytja ma e sakt. Se edhe një herë nëse thunë njët, edhe kjo është e sakt. Por se kjo për thëtë nëse keni mundësi, atër pytja dama e sakt është e par. Apo? Bukur. Cila vepër është më e preferuar ditën e Arafatit për haxhin kur është në Arafat? Falja e namazeve na file, me fal namazet na file, namazet na file, çka kanë sa? Namazet e natës. Namazet vullnetare. Edhe namazin natë synë të namazet na file. Do më thonë, cila vepër më e preferuar është ditën e Arafatit, dita e Arafatit? Allahu ju mundsof me shkun haç, edhe vllaznive edhe juve. Ju mundsu. Ditën e Arafatit atë ditë zbresin me lajket Allah, zbret Gjibrili a.s. A dit bëhet duo tanë ditën. Tanë ditën bëhet duo. Kretë haqilirët bëjnë duo atë ditën. Nesë ju kalzova përgjigjen mu. Falja namazit na file, agjërimi lutjet. Cëllë është lutjet. Dhe më thonë, lutjet duhet të bëhen atë ditë. Ndërsa na këtu që s'jemi në haqë, krasim ma ata që jenë në haqë, për mu solidarizu me ata, që ka bëjmë na këtu? Na agjerojmë këtu. E agjerojmë ditën e Arafatit, apo? Ditën e Arafatit. Mirë. Nëse dikush e kryen haxhin bedel për dikë tjetër, a është përblimi i plot i haxhit? A bëdini që ka është haxhi bedel? Që ka është? Nëse kompenzoj që haxhin në nësë që babës. Nëse zika pasë më të dështë. Mirë, që ashtë të. Formulimi fjallës është gabim, kuptimin për ta di se që ka për dhe me thonë. Jo kompenzim. Se kompenzimi është diçka që jesë smush me krymir, po nuk mundësh mi thonë kompenzim. Por, qëfar haxhi bedel është, kush s'ka mundësi me kry, apo, i gjoll, ka qenë, s'ka mundësi me kry, ka vdik, atëherë qëfar, e bën haxhin bedel. Kjo quhet e bën djali, e bën dikush tjetër, apo, por nëse ka pas mundësi, e s'ka shku, pak është qështja problematike. Dhe më thonë, a është shpërblimi plot i haxhit sikur me shku personi që ka vdik. Po, jo, sepse nuk është sikur se ta kryej vetë, varësisht nga njeti. Qa e mërmenja? Po, sikur vetë me kryej është. Tjetër, a është obligim haxhiut të mbaj kapel të haxhive? Me qita dhe një kapel edhe me shkujt haxhi Seadi. Haxhi Seadi. Thot, po, sepse është shenja haxhit, dy, jo, varësisht nga tradita popullit. Jo. Në haqë, vesh dy sene i ki. I hramat që janë mashkë që i veshin. Dy. Përdin si qashofa që janë ato. Dy i ki si peshkire e qashofa. Më thonë, vetëm ato dy, edhe nuk i, edhe rypin mundësh me qitë. Rypin, edhe një qantë mundësh me dhe më thonë me marrë nga dë veti. Pjë kalëzhej, një rast kalëzhejke, gjenami kalëzhejke, ka qenë një plak, ka shku në haqë ma herat, edhe kone ju, do këtë s'pëdi, ja mas luftës, a para luftës, edhe ka hypë, në taksi ka hypë, i ka vesh i hramat, kreti ka vesh, kjetë ato teshat e borda, edhe tash, ku gjenami këmë do këtë kona, apo një hoqë tjetë, nuk po më kujtojtë saksisht, edhe të shaj taksisti arabi pi thot hoqës se ja kish po pijomat, apo këptan ato klinat që i ka vesh. Edhe të shaj pi thot hoqëa pi thot o haqji, shqiptarit dhe të haqji, heki klinat se nuk bën në haqë kur ti krysh ato ritualit me klina. Ja! Një Shqukoslavi unë e nushtri, thot jem kone si kome klinat e këtu kam i hek. Para me në Shqukoslavi ushtar plak ish krejtër. Me hup haqin, me hup gjatë dhe pare, me shkuje me hup haqin. Problem është dhe ja, po të shumar Allah. Thot, një kurban për baktit, për sa vlen, për një person, për një familje, për 7 persona. Për shamëll, dënë me prej një kurban. Ti je, për shamëll që baba jetë, për dënë me prej një kurban për familjen. Për dënë me prej një kurban. Tash, që këj kurbani, a është vetëm për ato? A është për një familje? A është për 7 persona? Për një familje.
sepse kjo është përgjecës për ptyje për grun e për grun e vet, për nënën tënde. A e kuptot? Mjafton nëse unë e prej i bjen që po e prej edhe për grun edhe për fëmin të mi. Mjafton një person, një bagëtim e prej, apo? Një kurban nga kofshet e mëdha si lopa, për sa vlen, thot për 7 persona, për një familje, për 7 familje. Hajde ju tjetë, kjo tha për 7 familje. Ti? Për 7. Për 7 qka? Se mi sigur. Ha? Për 7 familje. Se me e tham, një bakti është, për 7, një bakti dele me një aspekt, po lopa është për 7 vetë. E mirë, tash unë pju bëjë një pyti, alikum seram, të Allah, bereket. Një lopë nëse e marim, bomi 7 veta edhe e prejmë. Se cili, i ndonë, do më thonë ato në 7 pjesë lopën edhe ja mërmishin, e pas ta i shkepa, po. Mirë. Po nëse na e kuptum që lopa është për 7 veta, apo për 7 familje. Mirë. Po nëse 3 vetë na qomi edhe blim një lopë, edhe ndajmë 3 pjesë, a bon kjo? Ho? Po jo. Po jo. Po, jo thoj njerë. Po. Po nëse vjen dikush edhe një lopë e prinë për familje, një familje, për familje në vetë. Krejt e prejnë për viti. Për një familje, a bon? Po, po. Po nëse vinë 8 veta e prejnë një lopë, a bon? Në 8 familje? Jo. Dhe më thonë, mbi 7 nuk lejohet, nër 7 lejohet. A kuptut? Mbi 7 nuk lejohet, nër 7 lejohet. Mirë, se nër 7 ti po ki ma shumë mishë edhe ma shumë për shkipë. A e kuptut, ma shumë me shkep nuk o problem, ma pak është problemi. Dhe e fundit, pytja e fundit për sonte, qka është akika? Qka është akika? Thirrja e kurbanit për të vdekur. Thirrja e kurbanit për lindjen e fëmijës, edhe thirrja e kurbanit për të pranuar umreja. Hajde për herë. Po e dyta është, ata ka prej Bobi? Zdi, si më sta ka prej, që e venin ku e kemi, në iqë më sta një. E ka prej, më do këta po. Dhe më thonë, qka? Thirja e kurbanit për lindjen e fëmijës. Oshtë që shquat? Akik, manin ment, akika. Qëto, jënë të inqizu, i qesim një tube, i publikojmë aty, ose une ose avnia, edhe i ngoni edhe njëherë. Apo? Edhe njëherë i ngoni mirë, që mi shtin kry. Në e sen që mendoni që mune me haru shkrune, apo, edhe mo sarohen ato. Njëherë pengoni këtu, njëherë një YouTube, dy, edhe njëherë me shkryt, mo sarani mo. Mo hin kry. Edhe mu përsërit, edhe kryet, apo, subhanek Allahume, vë bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ent, estakfiruke vë etubu i lejk, Allahu ju shpërbleft.